Analisti Gjelal Neziri thosë se tani është kohë që partit politike të mos kalkulojnë me numërët aktual të dalje së votuesve në zjedhje dhe të projektojnë se sa deputet doj marrin, por të kalkulojnë duku u bazuar në indikator si është instalimi vlerave në politikë dhe kuadrë cilësorë. Naziri tha se Maqedonia është shtet i vogël dhe se duhet të ketë model me një njësi zgjedhore. Ai shoi se partitë mëdha në vend janë mësuar të fitojnë me këtë model, andaj dhe nuk duan ta ndryshojnë. VMR, BDI, për dalë së më janë partitë që në një far forme e kanë mësuar këtë model zgjedhor. Pra janë mësuar të funksionojnë në kuadra të këtij modeli zgjedhor me gjashtë njësi zgjedhore. Uh, janë mësuar të, të në farmoninë të fitojnë me, me këtë model aktual dhe gjdo ndryshim mund të vë në që edhe rezultatin zjedor që mund të harin të dy parti ose tre parti sa janë. Ajo që uh, partit vogla kërkojnë, unë mendoj se uh, nëse parashirët pragu zjedor që me 5% duhet të jetë uh, 60.000 vota, në me 3% mund të jetë diku 20.000 vota, Kështu që edhe partit e vogla që nuk do të mund të kalojnë pragun në zjedhor, nuk do të jenë të përfaqësuar në, në parlament. Pra, është një model i cili mendoj se nuk do të rëzojat shumë numrin e deputetve shqiptarë, mirë po që mund të ndikoj që edhe ata që do të zgjidhen, mund të jenë në numër më pak, mirë po të jenë më kualitativ dhe më përfaqësues për, për populatën të që jenë ata e përfaqësuar. Në shtetin ton fji në Kosovë votot me një njësi zjedhore dhe me lista të hapura, por analisti politin nga Kosova Kosovaj mermu shkolaj, thosë se me shumë njësi zjedhore konkurenca do ishte më shëndosh mes kandidatve për deputet të zonëve të caktuara. Problematike pse është vetëm një zonë zjedhore që shne e shohim në Kosovë është se deputetet nuk është se kanë bazën nga i marrin votat dhe kjo nëmë kuptonë se një kandidat për deputet i cili është nga Prishtina, mund të marrë vota nga Kaçaniku, nga Peja, nga Gjakova, kështu më radhë. Dhe rrjedhimisht përgjithësia e ti ose e saj, ka shi votuazve, është me e vogël. Po të ishte ndam në zona më shumë se një zonë, këtë rast unë jam i thtarë që të ndatë në më shumë, jo në gjashtë, se që është ma gjithëni, po dhe më shumë se gjashtë, atëherë do të ishte një konkurencë më shëndechmen mes kandidatit të deputet të me shumica absolute. Zjedhjet parlamentare në vitin 98 unë bajten me model kombinuar zjedhor, ku 85 deputet u zgjodhën me modelin e shumicës, dërsa 35 me model proporcional, dërsa ndarja mandatëve është kryer si pas modelit të dontovit. Në vitin 2002, zjedhjet parlamentare unë bajten me model proporcional, me qras si njëti model u përdor edhe në zjedhjet parlamentare të vitit 2006 dhe 2008 si pas ti modeli teritori Republikës Majqtoni Sëveriut dhe atë në 6 një si ku në se cilën zjedhen 20 deputet. Në vitin 2011, tre deputet u zjodhen nga diaspora, si pas modeli të shumicës, ku diaspora nda në 3 një si zjedhore. Modeli njëjtë zjedhoru përdor edhe në zjedhen e vitit 2014, në vitin 2016, unë të modeli si pas të cilës zjedhëshin depoten nga diaspora dhe kësa herë diaspora votoj në njësi zjedhore.